bashkarisht dhe fuqishëm, duhet të luftojmë tendencat tirane të qeverisë së Albin Kurtit. Kjo mendësi nuk ka lënë Republikën e Kosovës, të cilën e kemi ndërtuar me shumën, e për të cilën gazetarët e Kosovës kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm. Sot është një ditë e zezë për demokraci në Kosovë. Zonja Qitaku, në gjithë këtë situatë, vendimi i fundit për televizionin e Klan Kosova, ditë më parë pam që dje pikrisht në kuvendin e Kosovës, u kufizua edhe hapësira prej ku raportojnë dëtarët prej kuvendit të Kosovës. Çfarë lloj sinjale janë këto? Po kjo është, si që thashë edhe më herët, kjo vetëm po shpërfaq mendësin totalitare të qeverisë Albin Kurtit. Dje u kufizuan mediat në parlament. Para pak kohë, ministra e drejtësisë i pa thënë një deputeti që juve u a kisha ndaluar me leqë që të flisni për një çështje të caktuar. Ta, këto janë simptoma që flasin për një mendësi totalitare e cila synon të nënshtroj e jo të bashkunaj, e cila synon që të shuaj zërin kritik dhe fjallën e lirë në Republikën e Kosovës. Mirë po, shoqia e Kosovës është shumë luftarake, shumë e guximshme, as nuk friksohet e as nuk nënshtrohet. Zonja Qitaku, pse kjo luft e këtij pushteti, kësa qeverie me mediat, marë parasysh, thuaj se të gjitha kanë treguar korrektësi në raport qoftë me qeverin, qoftë me gjitha subjektet politike në kuvendin e Kosovës? Sinqerisht, ju nuk duhet ta merrni personalisht, se këta nuk e kanë vetëm me ju. Këta kanë betejë me secilin dhe me çdo që nuk mendon njëjtë si ata. Do kjo është përfaqja më brutale e mendësisë totalitare. Sigurisht që ditëve të fundit janë edhe në panikë, janë më nervos, sepse pikrisht mediat, të cilat jo vetëm këtaj qeverie, por të gjitha qeverive, u kanë shpalosur skandale, tyre ditëve të fundit, dolën dy incizime, të cilat rënojnë në plot një aurën e puritetit dhe e përfisë morale, që Lëvizja Vezëndosje e ka proklamuar me atë shumë pompozitet. Kjo qeveri që sot lidhet në teknikalitete për të mbyllur një medium, e ka një ambasador që ka marrë para cash nga kompanit në Beograd, si kurse që ka ministra që bëjnë marveshje fantome me kompanit të ndryshme për të cila tipën parat, por nuk vje për dukti, por si kurse që ka shefet të grupit parlamentar,